një i vdekur dhe një i plagosur në dy aksidente të ndryshme që ndodhën mëngjesin e sëmërkurës në Fushkruj. Një person humbi jetën kur automjeti me cilin udhtonte doli nga rruga në afërsi të fshatit Larushk në aksin rrugor Fushkruj-Tiranë, ndërsa një tjetër aksident ndodhi në aksin Fushkruj-Vor, kur një maune doli nga rruga tek ura e Gjolës dhe u përplas me mbajtset e urës. Përpasoi është plagosur drejtuesi i mjetit i cili u dërguar në spital për të marrë ndihmën mjekësore. Policia e mbërritur në vend gjarje ka nisur punën për zbardhjen e shkaqeve të dy aksidenteve.